ta merr hakun. Qysh kthyr djali yt, tash ai e merr hakun. E djali tem. Vallaj qysh thu për miq. Më tregove ç'ke bë dorsëm shumë të madhe. Dorsëm të madhe ather më atë tu po na skena pos. Veç tash merr me sop. Unë jam kon 44 kur më shkon në Gjermani kur e na do 60. 19 gra. Në qatë shpijin konë. E këna pas furën, e këna pas nën bukë i shtishin për i herë, më zëturja. Shpa dhe ato kunatat bashkë? Që po, kur e këmë morën e plakën, Gjermonise të kalzove e këmë lonë puna e bovë shumë në Kosovë. E vërsh atë e shani më të gra, adin me gjithë, kun me gjithë, po, se 4 kunata e në konë, të në shidhe djemve, a u reshën dhe herë, kur se në rejë. U që abrashitë, më ka herë një sahat, për masanin asin dorë, së me që shumë mirë. U konë razi, kanë pos forës moshkët, në konë të lidhën moshkët, e kanë do shëshuin, ta shë edhe gratë, u duft me në guburën. E tash, pasha zotën, në konë dërë, në është apokrita, s'kanë burat në dërë mu kërë gjonë. Veç gratë, valla, jo, kemë dhonë drejtët. Sa orë kje kukështë? Me konë të barabartë. Po mu së më pëlqenë fërë të barabartë. Grusë nuk mund është me thonë sharritë që ato rëzua, që ato farlisin të, këtë të sëpë të me bo sëpë të sëpë për kaftërja, për aqakë. Po nuk mënët? Burë i bunë të na. E burë i nuk mundët me qitë bukën aty, me qitë krelatën, me qitë krelatën në flinë e përpesin gruja bonë. Jënë të danë të fasenë, valaj për thënë të barabartë, duhet me konë të barabartë, se vakë të ordhësh, së bonë për me ishë bashkë, zëvëtë.